Och hon, okej, när så rinner på full, det sa den rymma, kom ju bli keksa. Det är något som kommer på också i kutia. Edhe na ka dash neve shumë, qikat e shiritit, se mami ka amnin qashto, edhe mami shumë na ka eduku ekstra mirë, dhe më thunë, kërë në shku të dojt, u kuën s'ke gudzu asmi zhyt teshat. Jena kemi kalu këtë fazë, mi më zbojnë dërë. Ama, jena njofë si fmit e eduku më shumë, dhe më thunë, në shpetë na, edhe gjyshi gjithë ka pas qef kërë në shku na. Gjithmonë na ka jep dhurata, gjithmonë na ka, adin na ka motivu. Këtë jam shumë shpejt, po në dëgjojmë. Edhe ka pas qef gjithmonë me na dëgju të knu. Edhe i ka pas si kushte, okej, nëse desa vjen rrima keni me knu diqka, edhe tani kena mu... Të rënd, lujna e sanë. E qëto qka? Asë ko e snek si keni posë? Nuk gjetëm me thesë që që u ka s'jel gjyshi. Besëm, tha nuk është periuda, kemi kërku shumë, po thanë që nuk është periuda e tyre. Po, a i ka posë. Mirë që s'pas ka pru dhe do vume së në gjukë. Se ato e ka pas gjyshja, ajo kun e mira e shpisa, dhe në gjatë kërë në shku ka thonë, a keni hunger book, a keni hunger book? Dhe të ndjenë shumë nostalgji për atë kohë. Shumë një kënë të mirë, dëtë, se ka vdekë njëni, tani ka vdekë tjetër me njëherë, mas njëni tjetërit, dhe në kënë shumë, që është kënë shumë i rrept, po kështu e ka pas zamen shumë mirë. Edhe shumë zamen e madhe. E pas kam plëcu njeri tjetëre nëse zgaboj kështu? Po, që ta dhe i shku pëm duket një mas një. Po, që është kënë shumë i mirë. Edhe po, në ka shty shumë për para, për shumë bol u kënë me mentalitet tjetër, po kur nga ka po të knu, gjithë a thona mesat e mija, ndin edhe nga ka vetë, përshamë dhe qa pëndodhe, që shpërshke muzika, kur së kona shtu që ka thonë menallë, ose atin, se nështë atë vetë që e ka pos qatë profesion, po mënej për qefe e ka pos, po tani ka dollë që ka pos kancer në telat e zonit, edhe u dosh në po operacion, edhe ka full me aparat. Dhe ta shë imagino, besoj që aje ka ditë, qëka është me ditë me knu dhe mësë me mujtë me knu. Tani për njeve kërë nga ka po që e në të e vazhdu që ato për to kërë shumë haloma mirë. Po, kena pas, qërë me thonë, love and hate relationship me to se shumë sanë që na normal të rritë, ajës si ka aprovu, për shambull, po një kësështë ju ka zbuta një shumë zamra edhe veç kena bu mua bete shumë të mira me to, dhe në dhe ka pos zonat me kastraveca. Me biciklet, në Gjakov, një thes me tronguj, këta jo seks për juve. Që kaq e ka pos aty me do keksa, me do ketë sanë dhe shumë tjeshta. Në ka... Së di, në ka japë një edukatë shumë të mirë dhe ajmë. Sa pëtë mungën ajo ko, sa pëtë mungën ato të tashë që ndështë është po një jetë krej tjetër pre asoj që e kemi jetu në një ko, pa vërësit që se kemi pas ndështë internetin, se kemi pas teknologjin që e kemi aktualisht, e kemi shiju shumë. Më vjen shumë keq që fëmijët e sotit nuk i projetuin që ato ko që kena projetu na, se e në konë shumë atë involvum në gjithë shka. Edhe në gjyshër, edhe në motra, edhe në vlazni, edhe në prind, edhe në lujna që e mbuj jashtë, edhe nësët nuk jënë, shumë pak jënë t'involvu më fëmija, po unë e përshambull me artën, kena punu si përkëthyse, edhe i kena marë, po themi, sa i këm pasu në atër 15-14 vjetë, edhe i këm marë 5 euro për një orë, që i këm su dikën,
ose që kom përkthy diçka, edhe çato pore që kena pas, jena shku në Gjakov. Se do është më shku të dojt. Edhe u kun, se di gjithë kena pas që jemi shku të gjyshet e gjyshja, edhe u kun një ndërkuna matë mira, din me shumë qef kena shku atje. Në fakt mirë të onë, edhe mu më vjen shumë keqë, fmitë sot nuk e shiojnë ndërsta. Dashninë e gjyshit, e gjyshës, shumica, mos temi të gjithë, edhe jetën që na e kemi jetu,